Këtu jemi në pedonale, në rrugën që kalon para pallatit pionierëve. Kjo rrugë prej vitesh është funksionon si pedonale dhe përveç kafeve zhvillohen dhe aktivitetet tjera. Këtu majtas ka qenë teatri kombëtar që të rrojmë dhe ta kujtojmë. Dhe pjesa tjetër e rrugës vazhdon të jetë e njëjta, me më pak ndërtesa kuptohet. Në krahun e djathtë është galeria e arteve. Dhe vazhdojmë. Këtu fillojnë lokalet që vazhdojnë që nga ish pallati pionierëve dhe shtrihen dhe në rrugë. Nëse në përgjithësi krijohet një atmosferë pozitive, një vend i këndshëm, shpesh dhe me muzikë live. Lokali këtu është ish obori, pjesa e oborit pallatit pionierëve, një lokal i njohur me Millennium, me emrin e kinemas, që ishte ndoshta kinemaja e parë private në 1990. Edhe këtej është kjo pjesa tjetër, me restorante, me kafe, vazhdimi i rrugës. Këtu është hyrja për në obor në kinemas, e ish pallatit pionierëve dikur. Këtu parim drejt fundit rrugës, vazhdojnë lokalet, dhe mbas lokalit janë qendra Gjergji dhe qendra tregtare Toptani, dhe rënojat e kalas të vjetër të Tiranës. Ndërkohë që në krahun e djathtë është dhe kalaja e Tiranës e familjes Toptani, e restauruar, e bërë një qendër me lokale dhe me dyqane kryesisht.